Arka e Noas, skenari thellon misterin. Ajo çfarë u gjet në Turqi nuk është thjesht një gur, por formacioni misterioz gjeologjik në formën e një varke në malet e Turqisë lindore është konsideruar prej shumë kohësh më tepër një masiv shkëmbor natyror. Por një ekip ndërkombëtar po studion formacionin durupinar pranë malit Ararat. Besohet se ai është më shumë se sa thjesht një gur dhe mund të përmbaj vërtet mbetjet e arkës së Noas. Sipas Biblës, anija e madhe shpëtoi Noan, familjen e tij dhe çdo lloj kafshe nga shkatërimi gjatë një përmbytje katastrofike, të cilën disa kronologji biblike e datojnë më shumë se 4300 vjet më parë. Tani, studimi i ri me radar ka zbuluar anomali të forta nën sipërfaqe dhe shtresa të dallueshme brenda formacionit, i cili është rreth 157 metra i gjatë, duke vënë në pikpyetje iden se bëhet fjala për një masiv të vetëm dhe homogjen shkëmbor. Ulëmtimi i drejtuar nga doktor Kosër Bahtar përdori Bahtar Radar, një sistem të specializuar imazheria të zhvilluar përmes kërkimeve të forcave ajrore amerikane për të depërtuar thellë nën sipërfaqen e tokës se sa skanimet e mëparshme. Studiuesit do të analizojnë më tej të dhënat dhe do të planifikojnë shpime për marrjen e kampioneve për të verifikuar nëse anomalitë e zbuluara kanë një origjinë natyrore apo mund të lidhen me struktura të krijuara nga njeriu. Përfundimet do të varen nga analizat e mëtejshme dhe provat fizike që mund të merren nga nën toka.